Në këtë veprim? Kjo ka qenë një gabim, mendoj edhe unë kam qenë gjatë deputet edhe besoj shumë se ka hapsinë për përmirësim në amandamentin edhe një për lëvizjeve cila do të bënë aleancë është amandamentin. Do të propozojmë amandamentin komision parlamentar dhe do të insistojmë me çdo kohë që të kalon kjo amandament. Për ndryshe, lëshimi më i madh i këtij ligji është se kjo është ligji i rrogës bazë në sektorin privat, por që e ka përfshi specifikisht me tekst të veçantë për shkak të kinenin 3.1 që i ka përfshi kategoritë luftës, më saktësisht veteran. Pra pyetja është pse i dashur më përfshi kategoritë luftës më limitu me mundësinë rritjes se në ligjin bazë, për shkak të nenin 18 thotë Qeveria e Kosovës dhe Ministria e Financave do të shqyrtojnë mundësitë financiare dhe do të krijojnë kushtet që paga minimale, do të thonë në sektorin privat, do të jetë barazvlefshëm me pagën e veteranit. Pra këta sot, jo vetëm që nuk e kanë përfshi kategorinë e luftës, po e kanë sankcionu me një nen të veçantë. Kur di është problemi sipas jush? Kjo është problem serioz për shkak se një nen i ri, një ligj i ri e shfuqizon secilin ndëç të deri tanishëm. Do të thotë gjitha ato ligje që kanë qenë deri tash rreth pagesave të veteranëve, me këtë nen shfuqizon. Ky është neni bazik. Në nenin e fundit që parashihet, unë e mora me qëllim që ndoshta opinioni publik edhe nuk e den, është specifikisht thot nuk lejohet trajtimi ose rritja e pagës minimale të pensionistëve ose veteranëve të luftës. Është e nxjerrë edhe në publik për korrektësi. Jon tri ligje të cilat i kemi pas dhe i tash, është ligji i kategorisë së luftës, ligji për pensionimin ose pensionet e veteranëve të UÇK-s, do është ligji që kaloi sot. Në të trija ligjet, për shembull, kemi edhe ligjin fillestar, në 16, edhe këtu specifikohet që skema, do më thonë, sociale, paga e veteranit do të jetë në pragun e pagës minimale në Republikën e